Le të kthejmë tani vëmendjen tonë tek fjala e Perëndisë. Edhe një herë do t'i kujtoj gjithmonë që nëse të ikim telefonat, gjithmonë është mirë të kemi vëmendjen e plotë tek fjala e Perëndisë. Por pse kemi ardhur ne sot? Kemi ardhur nga forca e zakonit, kemi ardhur si detyrim, kemi ardhur nga frika, nuk e di, nga e frikë që mund të kemi për të zbatitur, nuk e di, për të parë, apo për të dëgjuar, apo për të adhuruar Zotin me popullin e Tij. Kur ne shkojmë, nuk e di sa për ju keni shkuar në një galeri artesh, por nëse shkojmë në një galeri artesh, ne shikojmë veprat e artit të një artisti dhe kur na pëlqejnë, ne manitemi dhe themi sa vepra të mrekullueshme që ka bërë ky artist dhe jemi duke lavdëruar dhe duke falendëruar këtë artist për veprat e tij të mrekullueshme. Ose kur ham diçka të mirë, themi lumt dora gruas ose lumt dora kur atij që ka gatuar, ose kur shikojmë një ndërtesë të bukur, themi, "Oh, çfarë ndërtesë e mrekullueshme", prapë mendojmë për një arkitekt vërtet mrekullueshëm. Kur ne shkojmë një rrugë që është shtruar mirë, është rregull dhe gjithçka, prapë mendojmë atë që e ka shtruar, për një urë, për një makinë të bukur apo për çfarë do lloj gjëje, ne gjithmonë jemi duke lavdëruar krijuesin e këtyre gjërave, apo bërësin e këtyre, apo jo. Pyetja që unë kam është kur ishte era e fundit që ne lavdëruam dhe falendëruam krijuesin ton për diçka në jetën tonë. Kur e dim që çdo gjë vjen si dhuratë prej Tij. Kur ishte e fundit që falendëruam dhe lavdëruam Perëndinë për trupin tonë që u shërua. Trupi ynë ka aftësi që të shërohet, apo jo? Domethënë si mendojmë, është thjesht shërohemi vetë. Është një aftësi që Zoti ka dhënë trupit tonë, që Zoti që e ripërtërin trupin tonë. Kur ishte e fundit që falendëruam për diellin që del çdo ditë, që na ngroh, na jep dritë, për ajrin që thithim, për bukuritë e tokës. Ne gjithë manitemi me bukuritë, por sa herë gjithë bukuritë dhe çdo gjë ekzistojnë të na drejtojnë neve të lavdërojmë krijuesin, të mendojmë për krijuesin. Mendojmë për Perëndinë tonë. Njerëzit vendosin në Facebook, "Oh, çfarë vendi mrekullueshëm." Por asnjë s'kam dëgjuar të thotë, "Sa i mrekullueshëm që është Perëndia, që i krijoi të gjitha gjërat për gëzimin tonë dhe për shijimin tonë." Facebooku është, e kam fjalën për të krishterë, është mbushur me pamje, me udhtime, me gjëra të mrekullueshme që thonë, por asnjërin prej tyre nuk e pash ndonjëherë lavdëroi krijuesin. Asnjë. Nëse ju gjeni një citim në Facebook nga të krishterë që lavdërojnë krijuesin, ma gjeni edhe ta përgëzojmë këtë krishterë. Vëra? Unë nuk e përdor. You are searching in the wrong places. Really? Yes. Okay. Kur ishte hera e fundit që falendëruam Perëndinë për familjen? Kur ishte hera e fundit që ne e falendëruam Zotin për fëmijët? Ne shpeshherë dëgjojmë sa fëmijë i mrekullueshëm që është. Sa i mrekullueshëm që je ti. Por nuk kam dëgjuar ndonjëherë të them sa i mrekullueshëm që je ti Perëndi. Krijuesi i tyre. Që u jep jetë dhe i mban gjallë. Për shumë gjëra të pafundme, duke mos folur pastaj për gjërat shpirtërore. Gjithçka që ne bëjmë, gjithçka që ne themi, mënyra si i bëjmë, mënyra se si nuk i bëjmë gjërat, çfarë ne themi, çfarë nuk themi, mënyra se si i bëjmë gjithçka, qoftë kur reagojmë, qoftë kur nuk reagojmë. Çdo gjë reflekton gjithmonë në çdo kohë se çfarë dhe kë adhurojmë ne, me të vërtetë. Perëndia ne krijoi ne për të qenë adhurues të Tij. Në mënyrë që gjithçka që ne bëjmë, gjithçka që ne themi, jetë shprehje, falënderimi, mirënjohje dhe lavdërimi për krijuesin tonë, për Perëndinë tonë, aq më tepër për Atin tonë qiellor.
Ne jemi adhurues në një mënyrë apo në një tjetër. Nëse nuk do të adhurojmë Perëndinë e vërtet, patjetër që jemi duke adhuruar diçka tjetër apo diçka tjetër. Apostulli Paul në fakt na kujton këtë të vërtetë të madhe te para Korintit 10:31 për këtë kur thot, pra nëse hani, nëse pini, nëse bëni ndonjë gjë tjetër, të gjitha ti bëni për lavdinë e Perëndisë. Pra apostulli Paul po thotë që çdo gjë ta bëjmë si adhurim për Perëndinë. Si mirënjohje dhe falënderim për Perëndinë tonë, që na ka krijuar dhe na ka shpëtuar. Madje Zoti ynë Jezus, Dëgjoni kapitulli 4, vargu 23 dhe 24 thotë që ai ka ardhur në botë, jo vetëm për ta dhënë shpëtim, por për të na shpëtuar neve, me qëllim që ne të jemi adhurues të vërtetë të Perëndisë, sepse Ati thotë kërkon adhurues të vërtetë të Tij, që adhurojnë atë në frymë dhe në të vërtetë. Por pyetja që është e rëndësishme për sot, pyetja që ka të bëjë me thelbin e predikimit që ne do ndalemi sot është, si ta dimë neve që jemi adhurues të vërtetë, që po adhurojmë me të vërtetë Perëndinë tonë, në frymë dhe në të vërtetë. Cili është dallimi midis adhurimit të vërtetë dhe adhurimit të rrem? Edhe për këtë ne do të shikojmë së bashku, në fakt, nga Predikuesi kapitulli 5, vargu 1 deri në 7, pra adhurimi i vërtetë, dhe le të hapim Biblat tashmë nëse nuk e kemi hapur atje te Predikuesi dhe le të lexojmë vargjet 1 deri në 7. Shikoni çfarë thot Predikuesi në vazhdim në librin e tij që ka shkruar Perëndia për ne. Predikuesi pra, kapitulli 5, vargjet 1 deri në 7. Ki kujdes hapat e tu kur shkon të shtëpia e Perëndisë. Afrohu për të dëgjuar në vend që të ofrosh flijimin e budallënjve, të cilët as nuk dinë që veprojnë keq. Mos u nxito me gojën tënde dhe zemra jote të mos shpejtohet të thotë ndonjë fjalë përpara Perëndisë. Sepse Perëndia është në qiell dhe ti mbi tokë, prandaj fjalët e tua të jenë të pakta. Sepse nga punët e shumta vijnë ëndrat dhe nga fjalët e shumta zëri budallajt. Kur i ke bërë një zotim Perëndisë, mos hum kohë ta plotësosh, sepse ai nuk kënaqet me budallënjt. Plotëso zotimin që ke marrë. Mos lejo që goja jote të çojë trupin tënd të mëkatojë dhe mos thuaj para lajmtarit Perëndisë ka qenë gabim. Pse Perëndia do të zemërohej me një fjalë të tua dhe të shkatronte veprën e duarve të tua? Sepse në ëndrat e shumta dhe në fjalët e shumta ka kotësi, por ti ki frikë Perëndi. Ne lutemi që Zoti të na flasë sot përmes fjalës së Tij. Kjo është fjala e Tij për ne sot. O Zoti dashur, ne vim në praninë tënde të shenjtë, si bitë tu. Si bitë tu që ti na ke dashur në para themelimit të botës. Na ke zgjedhur për qenë të shenjtë dhe të patmet. Na ke shpënguar me anë Krishtit. Na ke dhënë neve gjithë trashëgiminë e birit. Falenderoj që ne jemi në Krishtin. Falenderoj që gjithçka që është e vërtetë për Krishtin është e vërtetë dhe për neve. Po atë ne duam të jemi si birit taj. Të ngjasojmë sa të pak atij. Që në çdo gjë ai dëgjoj fjalën tënde. Në çdo gjë u bin fjalës tënde. O Zot, ndihmo tani neve që kudo që të jenë mendjet tona, të ndërtosh tek ti, te fjala jote. Ne jemi në vesh për të dëgjuar, në zemër për të pranuar fjalën tënde. O Zot, ne jemi shërbëtorët e tu, duam të na dëgjojmë fjalën tënde, na fol përmes saj. Ose ne humbasim atë. Në emër të Krishtit ne lutemi. Mirë, mesazhi që ne kemi nga Predikuesi sot është: ne si njerëz të krijuar prej Perëndisë dhe të shpëtuar prej Tij, për të qenë adhurues të Tij të vërtet, le të adhurojmë Perëndinë me një nderim të thellë. Ose në fakt dikush kishte një mesazh të ngjashëm, mund të themi, ne si njerëz në diell, le të adhurojmë me një adhurim të vërtet të thellë Perëndinë mbi diell. Do të doni një mesazh tjetër të ngjashëm me këtë, pak a shumë duke reflektuar më shumë vargjet 1 deri në 7. Por çfarë ne do të shikojmë është katër veçori kryesore dalluese të adhurimit të vërtetë Perëndisë, të atyre që janë shpëtuar nga Perëndia në Krishtin. Dëgjoje dhe bindu vazhdimisht fjalës Perëndisë, i kujdesshëm kur flet në çdo kohë, mbaje fjalën dhe ki frikë Perëndinë.
Tani, siç e keni parë edhe nga ekrani, siç e dini tashme, ne jemi duke studiuar librin e mrekullueshëm të Predikuesit dhe e kemi titulluar këtë studim që ne po bëjmë gjatë kësaj vere, jeta mbi diell, dhe vura re që edhe para folësit e mi thanë tema sërisë është jeta nën diell. Jo, tema sërisë është jeta mbi diell. Edhe njerë, kush do predikoj mas meje dhe bani më pra është jeta mbi diell dhe jo jeta nën diell. Pra jeta mbi diell dhe Predikuesi përpiqet fort për të na bindur që jeta nën diell, pra pa Perëndinë, nuk ka asnjë kuptim dhe asnjë qëllim, nuk ka as edhe një kënaqësi të vërtetë pa Perëndinë. Jeta vërtetë është jeta mbi diell, në njohjen e Perëndisë, në bindjen e fjalës së tij dhe në të jetuarit në shërbim të tij për lavdinë e tij. Nëse ne nuk kemi në qendër Perëndinë dhe lavdinë e tij, jeta jonë nuk ka kuptim, jeta jonë nuk ka qëllim, jeta jonë nuk ka as edhe një vlerë, nuk ka as edhe një kuptim të vetëm. Madje jeta jonë është plot dëshpërim. Njerëzit përpiqen të japin kuptim dhe qëllim jetës së tyre në mënyra të tyre të ndryshme, pa një marrëdhënie të vërtetë me Perëndinë, e gjallë, dhe janë në lodhjet, duke përpjekur të fitojnë diçka nga kjo jetë, thot Predikuesi, por është kotësi, thot, e kotësive, jeta nën diell, pa Perëndinë. Njerëzit e kërkojnë kuptimin dhe qëllimin e jetës te dituria, te edukimi, te kënaqësitë, te qefet, te pasuritë, te fama, te kushteti, te veprat, te seksi, e gjithë më radhë, por Predikuesi thot, mos e bëjt jetë nga thot. Sepse në asnjë nga këto gjëra nuk ka as kuptim, as qëllim në vetvete. Jeta është vetëm tek Perëndia. Për Perëndinë. Kënaqësia e vërtetë është Perëndisë. Dhe në kapitullin 4 ne kemi parë që Predikuesi na tregon neve në fakt çfarë ndodh në botë. Na ka dhënë një panoramë të shtypjes së padrejtësisë që ka në botë, apo jo? Por në ka treguar që gjitha kjo vjen, pse? Sepse nuk adhurojmë ne Perëndinë, po adhurojmë pasurinë, adhurojmë vetveten, adhurojmë përparimin e vetes tonë, pra në qëllim kemi veten tonë. Dhe ai na tregon se si është bota, kur ne nuk adhurojmë Perëndinë, kur ne adhurojmë pasurinë, kur adhurojmë vetveten, kur kemi si qëllim përparimin e vetes tonë. Por në kapitullin 5 na kthen vëmendjen tani tek adhurimi i vërtetë. Dhe na tregon neve çfarë është adhurimi i vërtetë. Dhe le të shikojmë se çfarë na thot Predikuesi në vargun 1. Dëgjoje thot dhe bindu vazhdimisht fjalës së tij. Predikuesi në fakt i thot besimtarit të dhjatës së vjetër që ai duhet ketë kujdes kur shkon në tempullin e Perëndisë. Në dhjatën e vjetër në fakt tempulli quhej shtëpia e Perëndisë. Sepse Perëndia ishte pranishëm aty në një mënyrë të veçantë. Perëndia është kudo, po në një mënyrë të veçantë në tempull, dhe aty besimtarët vinin dhe sillnin flijimet dhe adhuronin Perëndinë, dëgjonin prej tij. Ata mblidheshin pra së bashku për të ofruar flijimet e tyre Zotit dhe për të adhuruar Zotin. Besimtarët në tempull vinin për të rregulluar pra pikërisht marrëdhënien e tyre në mënyrën se si ne ishte caktuar nga Perëndia në dhjatën e vjetër. Predikuesi fillon duke u kujtuar dhe duke u urdhëruar në fakt izraelitët të jenë të kujdesshëm kur shkojnë të shtëpia e Perëndisë për të ofruar flijimet e tyre. Ai urdhëron njerëzit në diell të mbajnë mend thot, të kujtojnë se kush është Perëndia, që është Perëndia në qiell dhe ne jemi njerëzit në tokë, siç na thot neve në vargun 2. Predikuesi besoi se ka në mend momentin e madh të rëndësishëm kur Perëndia i shfaqet Mojsiut në shkretir të Eksodi 3:5. Dhe mbani mend që Perëndia kur ju shfaq Mojsiut të shferishtja që nuk digjej, Perëndia i foli Mojsiut dhe i tha, mos u afro tha këtu, hiq sandalet nga këmbët, sepse vendi në cilën ndodhesh është vend i shenjtë. Ku ishte Mojsiu në fakt? Mojsiu ishte në anën perëndimore të shkretirës në malin e Perëndisë në Horeb. Ai ishte në fakt në robëri, megjithatë vendi në cilën ndodhej ai, thot Perëndia, thot është vend i shenjtë. Pse? Sepse Perëndia ishte i pranishëm, Perëndia është kudo dhe i pranishëm kudo, por megjithatë Perëndia thotë që unë jam i pranishëm këtu te frishtja që nuk digjet,
Dhe thot është një vend i shenjtë. Prandaj thot Mojsiut, çfarë? Hiq sandalet nga këmbët sepse vendi në cilën ndodh është një vend i shenjtë. Predikuesi i thotë Izraelit të ruaj hapat e tij, hapat e tyre më saktë, kur ato shkojnë tek tempulli, sepse tempulli është vendi ku banon lavdia e Perëndisë. Mbani mend ku po shkonin thotë, pikërisht tek prania e veçantë e Perëndisë. Perëndia është kudo dhe një herë siç ne e dimë te Psalmi 139, 7 deri në 8, por prania e tij e veçantë ndodhej në tempull, saqë tradita hebraike thotë që kur prifti shkonte në vendin shumë të shenjtë, e lidhnin përmesin me një litar që në rast sa i vdiste në praninë e Perëndisë, askush nuk mund shkonte sepse do vdiste, edhe nëse mbas një farë kohe ato në fakt kishte edhe disa zile, dhe nëse vinte një kohë që nuk dëgjoheshin më zilet e priftit, kuptoi që ai kishte mbaruar këtë vdekje. Flijimi i tij nuk ishte pranuar. Ose për në arsye Perëndia nuk e kishte pranuar atë. Dhe të rishnin me litar. Perëndia është i shenjtë. Predikuesi thotë keni kujdes kur shkoni të adhuroni Perëndinë. Afrohuni atij thotë me përulje dhe me shumë kujdes. Në fakt në thellë të vargut 1 çfarë po na thotë predikuesi? Predikuesi flet për ato lloj njerëzish që janë mësuar që të bëjnë lojra me Perëndinë, sepse mendojnë që besimi nuk është asgjë më shumë se sa thjesht lojra fjalësh. Besimi është thjesht një shfaqje teatrale përpara njerëzve. Predikuesi po na thotë që thelbi i marrëdhënies me Perëndinë nuk është thjesht përmbushja e besimit nga ana sipërfaqësore, gjërave që duken, por thelbi i besimit është dëgjimi i fjalës Perëndisë dhe bindja ndaj saj. Dhe çfarë do thotë kjo për ne praktikisht? Tani në ditët e sotme ne nuk adhurojmë Perëndinë në tempull, apo jo? Dhe nuk sillim më flijime sepse vetë tempulli dhe vetë flijimet e dhjetës së vjetër na drejtonin e na hidhin syt tek një person tjetër që është Jesu Krishti. Dhe i cili thotë për veten e tij, dhe unë po ju them se këtu është një më i madh se tempulli. Pra duke folur për veten e tij. Jezusi është Perëndia që vuri çadër në mes nesh. Jezusi është Perëndia e njeri. Është ai që erdhi te ne. Ai është prania e veçantë e Perëndisë në botë, në atë kohë. Dhe pas vdekjes së ringjalljes së tij, Perëndia dërgoi frymën e shenjtë dhe fryma e shenjtë ku banon tani? Banon tek njerëzit e tij, prania e tij e veçantë ndodhet tek kush? Te kisha. Që jemi ne. Ne jemi shtëpia e Perëndisë. Dhe te Efesianëve kapitulli 2, vargjet 17 dhe 22 mund ta lexoni në kohën tuaj, por në fund thot, në fund të vargut 22 thot, për shkak të kohës nuk po lexoj gjithë vargun, po thot, në të cilën edhe ju jeni bashkë ndërtuar për të qenë një banesë sot e frymës e Perëndisë në frymë. Pra tani kisha, tani në këtë moment, Perëndia banon në botë, si, ku është i pranishëm Perëndia tani? Është Perëndia banon pikërisht në këtë moment është mes nesh. Perëndia banon në mes nesh tani. Në një mënyrë të veçantë, Perëndia është kudo, por është në mes nesh në një mënyrë të veçantë. Ne jemi shtëpia e Perëndisë. Jo salla, edhe një herë mos ngatroni, nuk është salla, jemi ne. Perëndia banon në ne. Pra ku në ne si kish, si besimtar, por edhe si individ. Çfarë do thotë kjo për ne? Kjo do thotë që ne duhet i kushtojmë kujdes urdhërimit të Perëndisë, që të jemi të kujdesshëm kur mblidhemi së bashku si kish. Ne mblidhemi për të takuar Perëndinë e gjallë, i cili në praninë e tij veçantë është i pranishëm në një mënyrë të veçantë në mes nesh. Ashtu siç Perëndia ishte në një mënyrë të veçantë e tharrishtja që nuk digjej, ashtu siç Perëndia ishte në një mënyrë të veçantë që banonte në tempull, ashtu është Perëndia tani në këtë moment në kishën e tij, në mes nesh. Në pikërisht mbledhjet e kishës, takimet e kishës që mblidhen së bashku, Perëndia është me popullin e tij të shenjtë, mes tyre, mes nesh, në një mënyrë të veçantë. Edhe predikuesi thot afro për ta dëgjuar Perëndinë. Ne duhet të jemi të kujdesshëm kur hyjmë në praninë e tij të veçantë, tani që jemi tani në praninë e tij të veçantë. Të Perëndisë së gjallë, dhe gjëja e parë që predikuesi na kujton neve në lidhje me ato që mënyra se si duhet të afrohemi Perëndisë, ai thot afro për të dëgjuar në vend që të ofrosh flijimin e budallënve, të cilët nuk e din as që veprojnë keq. Predikuesi na thotë që Perëndia nuk është interesuar në
adhurimin e hipokritëve. Predikuesi thotë që flijimi i budallënjve është në vetvete thotë ligësi. Ai nga ana jashtme duke bërë gjë në dur, po sjell o flijim. Në dhjetën e vjetër nëse izraelitët vinin në tempull, thjesht për të bërë detyrimin sipërfaqësor, pra thjesht nga ana jashtme sillnin flijimet, por nuk ishin të interesuar as të pendoheshin për mëkatet e tyre, as nuk ishin interesuar për të dëgjuar Perëndinë, nuk ishin për të interesuar të bindeshin fjalës së tij, atëherë jo vetëm që nuk po adhuronin Perëndinë, por po bënin një ligësi thotë predikuesi para Zotit. Pra mund të jemi duke bërë një gjë të mirë në sipërfaqe, por nëse në thelb nuk ka përmbush atë qëllimin që ka, është ligësi thotë predikuesi. Nëse ai nuk ka interes që të bindet Perëndisë, dhe nuk ka interes që të jetojë në bindje ndaj fjalës së tij, të dojë Perëndinë më shumë se çdo tjetër, dhe të dojë të tjerët, domethënë të jetojë për të mirën e të tjerëve, duke mos parë thjesht interesin e vet, ai nuk po adhuron Perëndinë, në fakt thjesht po adhuron vetveten e tij. Po bën thjesht gjërat sipërfaqësore, thjesht si një teatr. Pra, edhe një herë, kur një person nuk ka interes të dëgjojë Perëndinë, të bindet fjalës së tij, por thjesht sipërfaqësore, adhurimi i tij është adhurim hipokrit. Dhe adhurimi i tij është thjesht një adhurim mëkatar. Nëse jeta jonë nuk është e karakterizuar në fakt nga dëgjimi i fjalës së Perëndisë në mënyrë të rregullt, në bindjes ndaj fjalës së tij në çdo fushë të jetës tonë, adhurimi ynë është thjesht një adhurim hipokrit. Ne nuk mund të jetojmë si të duam nga hëna deri në të dielën, deri të shtunën. Pra ne nuk mund të zgjedhim të jetojmë gjatë javës thjesht si duam ne, nga hëna deri të shtunën, dhe vim të dielën edhe thjesht bëjmë sikur këndojmë, bëjmë sikur dëgjojmë, bëjmë sikur si thua flasim bukur me të tjerët, dhe kthehemi prapë të hënën deri të shtunën duke bërë të njëjtën gjë dhe jeta jonë nuk ka ndryshuar asgjë. Predikuesi na thotë që ky adhurim thotë është hipokrit. Është një hipokrisi. Thelbi i besimit është dëgjimi i fjalës së tij dhe bindja ndaj saj në çdo fushë të jetës tonë. Ne nuk po flasim për përshtatshmëri, por synimin e jetës tonë. Nëse nuk kemi interes për ta dëgjuar atë, në mënyrë që ne çdo gjë që bëjmë, çdo gjë që themi, t'i pëlqejnë Perëndisë, nëse nuk kemi interes të duam të tjerët, të shërbejmë të tjerëve për të mirën e tyre dhe për lavdinë e Perëndisë, pas një interes, ne thjesht në fakt po bëjmë lojra fjalësh, po bëjmë thjesht lojra me besimin, po luajmë me zjarrin, siç mund të themi. Ne thjesht jemi hipokrit dhe adhurimi ynë është thjesht adhurim mëkatar. Nëse thjesht ne bëjmë anën sipërfaqësore, ne thjesht po jetojmë si hipokrit. Të mirë. Por të fjalët e urta 15:87 Solomoni përsëri thotë, sakrifica e pabesëve është një neveri për Zotin, por lutja e njerëzve të drejtë i pëlqen atij. Jezusi përsëri tek Mateu 21:12 dhe 13 u zemërua për të njëjtën gjë. Dhe thuhet pastaj Jezusi hyri në tempullin e Perëndisë dhe boi të gjitha ata që shisin dhe blinin në tempull dhe përmbysi truezat e këmbysëve të parave dhe ndenjëset e shitësve dhe të plumbave, dhe u tha atyre, është shkruar, shtëpia ime do të quhet shtëpi lutje, por ju e keni kthyer në një shpellë kusarësh. Jezusi po thotë që shtëpia ime është vendi ku kombet të drejtohen tek Perëndia, por në fakt ju çfarë keni bërë? Keni kthyer në një vend, nga një vend ku njerëzit të vinë të njohin Perëndinë, ju e keni kthyer dhe keni përdorur këtë vend për të përfituar prej kombeve, duke shitur në vendin që ata duhet ishin aty në atë vend. Jezusi po thotë pra, nuk pa adhuroni Perëndinë. Pastaj te Mateu 7:21-23 Jezusi thotë kështu: jo çdo njeri që më thotë Zot, Zot, do të hyjë në mbretërinë e qiejve, por do të hyjë ai që kryen vullnetin e Atit tim që është në qiell. Shumë do të më thonë atë ditë: O Zot, a nuk profetizuam në emrin tënd? A nuk dëbuam demonët në emrin tënd? A nuk bën shumë vepra të fuqishme në emrin tënd? Dhe atëherë unë do t'ju sqaroj atyre: unë s'ju kam njohur kur, largoni nga unë, ju gjithë që bëni keni bërë pa udhësi. Si e evitojmë në adhurimin e budallajit, dhe të ligë, që nuk e din fakt që po bën edhe ligësi. Ai është duke bërë ligësi. Pra dhe më lejoni të rreheqim vëmendje. Fakti që ne nuk e dim që po bëjmë ligësi, nuk do të thotë që ne nuk po bëjmë ligësi. Fakti që ne nuk besojmë që jemi të këqij, nuk do të thotë që ne nuk jemi të këqij. Sepse shikoj çfarë thotë
Çfarë thot Predikuesi? Afrohu për dëgjuar në vend që të ofrosh flimin e budallëve, të cilët as nuk e din që po veprojnë keq. Predikuesi po na thotë që thelbi i besimit nuk është gjëra supervizore, por është jeta në marrëdhënie me Perëndinë, është të dëgjosh Perëndinë dhe të zbatosh fjalën e tij në çdo fushë të jetës tonë. Ne mbledhemi së bashku si populli i tij pikërisht për këtë gjë, përsëri për të dëgjuar nga Perëndia dhe për të zbatuar fjalën e tij gjatë javës. Ne duhet t'i afrohemi Perëndisë, jo si mbretin Saul, që nuk e pranoi, siç thuhet tek e para Samuelit 15:22 dhe 23. Samueli i tha faktikisht Saulit, ndoshta i pëlqen Zotit holokausti dhe flijimi si bindje ndaj zërit të Zotit, pra fjalë të tjera, thjesht që ti ofron flijimin dhe Zotin thjesht është kjo në vend të bindjes ndaj Perëndisë, pra mjafton që të ofrosh flijimin dhe nuk ka rëndësi nëse i bindesh apo jo, nëse të bën atë çfarë ai thotë, dhe ai thotë, jo, thotë. Ja, bindja thotë është më mirë se sa flijimi. Dhe të dëgjosh me kujdes është më mirë se sa vjami i deshve. Të dëgjosh me kujdes thotë. Të dëgjosh ti bindesh Perëndisë, sepse rebelimi është si mëkati i shortarisë dhe krenarësia është si kulti i idhujve dhe i perëndive shtëpiake. Duke qenë se ke hedhur poshtë fjalën e Zotit, dhe ai të ka hedhur poshtë thotë si mbret. Pra thelbi është fjala e Perëndisë. Dëgjimi i fjalës dhe bindja ndaj fjalës. Veprat tona të drejta janë si një rrobe e pistë. Ne kemi nevojë të shpëtohemi jo vetëm nga veprat tona të liga, por edhe nga veprat tona të mira. Siç Sauli po bënte një vepër të mirë, po ofronte diçka të mirë përpara Perëndisë, por në fakt ishte ligësi. Predikuesi thotë, mos u bëj budallar thotë. Ti mendon se i duhet bërë fakt një gjë të mirë, kur ti nëse nuk ke në thelb thotë për të bindur Perëndisë, ti po bën diçka të ligë. Flijimet tona nuk fitojnë asgjë para Perëndisë nëse nuk i afrohemi atij për ta dëgjuar Perëndinë, për t'u bindur fjalës së tij me përulësi dhe për ta adhuruar thellësisht atë në jetën tonë. Pastaj ne duhet të adhurojmë si dishepujt e Jezusit, të cilët ndërsa të tjerët po largoheshin prej tij, Jezusi u thotë atyre që nga një moment shumë nga dishepujt e vet u tërhoqën dhe nuk shkuan me të. Atëherë Jezusi u tha të 12-ve: "A doni dhe ju të largoheni?" Dhe Simon Pietri u përgjigj: "Zot, te kush të shkojmë? Ti ke fjalën e jetës përjetshme." Pastaj ne duhet të afrohemi Perëndisë, siç thuhet në Romakëve kapitulli 10:17, thotë besimi vjen nga anë të dëgjuarit, dhe dëgjuari vjen nga fjala e Perëndisë. Pra thelbi i besimit çfarë është? Është të dëgjosh fjalën e Perëndisë, të rritesh në besim tek Perëndia dhe të bindesh fjalës së tij. Në çdo fushë të jetës tonë. Kohët e fundit kanë qenë duke studiuar librin e Isaias, edhe librin e Jeremias, dhe në fakt janë marrnitur në kombin e Izraelit. Domethënë ngjason krejtësisht si ne. Në fakt, çfarë shikoj? Ata ishin nga ana sipërfaqësore ofronin të gjitha flijimet, nga ana sipërfaqësore bënin të gjitha gjërat në mënyrë të përpikt. Adhuronin në tempull, në kohën e durrës, si në flijimet të durra, bënin gjëra të durra, gjithë gjërat. Në sipërfaqësore, thunë, nuk kishte njerëz më të perëndishëm se sa këta. Por dini çfarë thotë Perëndia për ta? Perëndia thotë, ky popull i keq thotë, që nuk e pranon të dëgjojë fjalët e mia që ecën sipas kryelartësisë së zemrës së tyre. Vazhdimisht thotë Zoti, dëgjoni fjalën time. Nëse besimi në është thjesht rrite fetare që ne thjesht zbatojmë, Zoti na fton neve dhe të kthehemi te Zoti me gjithë zemër, për të dëgjuar Zotin dhe për të bindur fjalës së Tij për gëzimin tonë dhe për lavdimin e Tij. Edhe me lejoni përpara se të kaloj te pika tjetër, do jap 3 zbatime për adhurimin e së dielës. Lejon të kujtoj që adhurimi të dielës fillon që të shtunën në darkë, që të thotë që pusho dhe fli gjumë sa duhet të shtunën, përveç predikuesit. Predikuesi duhet të mbaroj predikimin, apo jo? Apo jo? Të premtë, të mbaroj premtë. Pra, duhet pushojmë mjaftueshëm, edhe duhet të jemi të gatshëm të freskët, që jemi gatshëm të dëgjojmë Perëndinë. Edhe jemi të gatshëm të inkurajojmë njëri tjetrin. Pastaj lutu për shërbesën. Lexo pasazhin që do të predikohet javën tjetër. Pastaj lutu ndërsa je duke ardhur në kish, të jesh i gatshëm për të mësuar nga fjala e Perëndisë, të jesh i gatshëm për të pranuar çfarë i ka për të thënë. Lutu domethënë që të predikohet fjala, të mësohet fjala, të lutet, këndohet me besigëri fjala e Perëndisë, të shpallet fjala e Perëndisë. Pastaj eja me pritshmërinë që të dëgjosh nga Perëndia. Pra kemi parë edhe një herë, adhurimi i vërtetë qëndron këtu në dëgjimin, je një dëgjues i rregullt, i vazhdueshëm dhe zbaton fjalën e Perëndisë. Ky është ai që adhuron
në të vërtetë Perëndisë. Pastaj le të kalojmë të i kujdesshëm kur flet në çdo kohë. Në mënyrë të natyrshme Predikuesi na urdhëron të adhurojmë Perëndinë me kujdes, me një zemër të gatshme deri tani apo jo, për ta dëgjuar. Tani na tregon se si të flasim Perëndisë dhe ai ka disa fjalë të forta për ne. Dëgjoni çfarë thotë. Mos nxito me gojën tënde thotë. Dhe zemra jote të mos shpejtohet të thotë fjalë përpara Perëndisë, sepse Perëndia është në qiell dhe ti mbi tokë. Prandaj fjalët e tua të jenë të pakta thotë, sepse nga punët e shumta vijnë ëndrat dhe nga fjalët e shumta zëri budallajit. Ai në fakt na jep këtu një urdhërim, bazën teologjike për atë transcendencën, ose domethënë që Perëndia është shumë lart mbi ne dhe ne jemi mbi tokë, dhe pastaj na jep një fjalë të urtë për ta mbështetur. Urdhërimi, shikoni urdhërimin. Mos nxitohet me gojën tënde, dhe zemra jote të mos shpejtohet thotë asnjë fjalë përpara Perëndisë. Diçka ngjashme me atë që lexuam pak më herët sot, apo jo, te Jakobi kapitulli 1, 19. Ai nxit ne të jemi të ngadalshëm në të folur, pra ne kemi një gojë dhe kemi dy vesh, apo jo. Por në fakt duket sikur kemi dy goja dhe një vesh. Bën të kundërtën. Zoti na ka dhënë dy vesh që të jemi më të shpejt në të folur dhe më të ngadalshëm në të dëgjuar, apo jo. Të kundërtën. Kështu që nuk duhet të flasim shpejt dhe pa kujdes Perëndisë. Ne duhet të nxitemi gjithmonë. Të kujtojmë gjithmonë se është Perëndia përpara të cilit ne jetojmë. Perëndia që është në qiell, që ka krijuar kohën dhe hapësirën. Ne nuk mund t'i afrohemi atij në mënyrën tonë, por do t'i afrohemi atij me përulësi, me kujdes, duke menduar çfarëimi, duke bërë çfarëimi, duke thënë. Në fjalët e urta 10:19 përsëri thuhet, në fjalët e shumta faji nuk mungon, por ai që frenon buzët e tij është i urtë. Kur ne afrohemi me lutje, është mirë që kur afrohemi Perëndisë, edhe në lutje, kur ne po mendojmë se po bëjmë gjë më të shenjtë, edhe në lutje, duhet jemi të kujdesshëm. Të ndalojmë një moment, të konsiderojmë se në kë po flasim. Ne po flasim me Perëndinë e plot fuqishëm dhe Predikuesi thotë, na kujton realitetin e madh teologjik se ai është në qiell dhe ne jemi mbi tokë. Predikuesi çfarë është duke na thënë? Duke na thënë që jeta në diell pa Perëndinë, ka thënë, është çfarë? Kotësi. Gjithçka është kotësi dhe bosh pa Perëndinë. Më shumë dituri, madje më shumë probleme. Kënaqësitë thotë janë të kota, qefet thotë janë të kota. Puna e madhe thotë, vërtetëritë e mëdha thotë janë të kota. Çdo gjë për cilën punon thotë prishet do ta haj ose tenja ose do ta prish ndryshku. Madje edhe urtësia pa Perëndinë është kotësi. Ne do të përfundojmë çfarë do të përfundojmë një ditë? Thjesht do të përfundojmë në një kuti të bukur, si klaun të veshur bukur. Edhe thjesht do na çojnë, do na japin si thot një grusht dhe sigur. Jeta në diell është kotësi, prandaj shikote jeta thot mbi diell. Për jetën që ka kuptim, jeta mbi diell nuk është një jetë tjetër në fakt që do të vijë, pra nuk është presim me zit jetojmë atje. Jo, jeta mbi diell është tani në një marrëdhënie të gjallë, vepruese me Perëndinë, duke dëgjuar Perëndinë, duke pasur një marrëdhënie të mrekullueshme, duke përjetuar Perëndinë, duke njohur Perëndinë, duke tani në këtë tokë, jeta pra mbi diell nuk atje sigurisht që do të ketë shfaqjen e plotë të saj, por tani është jeta, pra ne nuk jetojmë për këtë sikur kjo është e gjitha jeta, por jetojmë jetën mbi diell në një marrëdhënie të vërtetë me Krijuesin tonë, për ta njohur atë, për ta dashur atë, për të bindur atij, për ta bërë të njohur atë. Predikuesi thotë, kur luteni mbani mend ku po i luteni. Pikërisht Perëndisë thotë që është mbi qiell, mbi diell, që është sovran thotë mbi gjithë kohrat. Në kapitulli 3 kemi parë që ai cakton kur lindin, kur vdesin, kur ndodh kjo, edhe kur ndodhin të gjitha gjërat. Është sovran mbi gjithçka. Perëndia që e sheh thotë të tërë tablën e të gjitha gjërat, si funksionojnë të tëra në planin e tij të mrekullueshëm dhe të përjetshëm. Pastaj Isaia 55 vargu 8 më ndon na kujton neve që rrugët tona janë shumë larg rrugëve të tij, mendimet tona janë shumë larg. Pastaj mendoni për një sekond. Sa larg është dielli nga toka? Nëse ne do të thonim me 100 km/h me makinë, për të arritur në diell do duheshin 117 vjet. Ka shkurt apo jo? Nuk jeton do të mjaftueshëm vdes rrugës. Por, mendoni pak për një moment. Perëndia është më lart se sa aq. Një pikë tjetër e largët është Andromeda, mendoj është 2.9 milion vite larg dritë.
Nëse ne do të thonim me shpejtësinë e dritës, që shpejtësia e dritës është diku te 186.000 milje për sekonda, do të thotë 5.88 trilion milje në një vit, dakor? Që të arrijmë në këtë vend, në Andromeda, me shpejtësinë e dritës, duhen 2.9 milion herë ta bëjmë këtë distancë. Domethënë kohë, dritë, vite. Dakor? Perëndia prapë është më lart se sa kaq. Perëndia është në qiell. Kjo është arsyeja pse Jezusi te Mateu kapitulli 6, 7 deri në 9 na thotë që kur luteni mos përdorni përsëritjet e kota siç bëjnë paganët, thotë, sepse ata mendojnë që do të plotësohet lutja se kanë përdorur shumë fjalë të mëdha. Shtollën këtë fjalë, shumë fjalë. Mos u bëni pra si ata, sepse Ati juaj i di gjërat për cilën keni nevojë para se ju t'i kërkoni. Ai krijoi Andromadën pikën më të largët me frymën e tij dhe përmes Krishtit, ai çfarë? Përmes Krishtit ne i thrasim tani këtij Perëndie të mrekullueshëm atë. Ne nuk kemi nevojë të bëjmë përshtypje Perëndisë me fjalë të mëdha. Ai e di se çfarë ne do të themi përpara se ta themi, përpara se ne ta mendojmë, ai e di se çfarë ne do të themi. Ne shkojmë përpara tij me nderim të thellë, por jo si budallënj. Si thot Predikuesi, duke mos u përpjekur të bëjmë përshtypje se nuk mund të bëjmë përshtypje Perëndisë. Në atë gjë që ne themi apo që ne mund të bëjmë. Predikuesi pastaj e mbështet këtë nga fjalët e urta. Sepse nga punët e shumta thot vinë ëndrat dhe nga fjalët e shumta zëri budallajt. Një komentator e përkthen këtë fjalë të urtë në këtë mënyrë. Puna çonte shumë ëndra, budalleku çon në shumë fjalë. Në fakt, kur ne kemi gjithë mendjen ose gjithë kohën e mendojmë vetëm për punën, edhe po mendojmë për fitimin, siç thot Predikuesi. Çfarë ka thënë deri tani Predikuesi? Jeta në ndjell për të fituar, mendon se po fiton, po punon për të fituar, në fakt nuk po fiton, thjesht është kotësi. Ai thotë që mendon thjesht gjithkohë, mendja e tij rrotullohet dhe gjithë rrotullohet vetëm për punën e tij për të fituar. Ai thotë shikon shumë ëndra dhe natën shikon ëndra me punën. Në njëjtën mënyrë thotë edhe është ai që fjalët e shumta thotë janë dhe zëri i budallajt. Shqetësimet e shumta, çfarë do qofshin, na çojnë neve te ëndrat e këqija. Shumë herë në vitin 1996, kur ishim në një kamp me kishën e krabës, kur ne punonim në krab, më jam njërin që edhe në gjumë, e di çfarë thoshte? O kasam. A do më zhabor thoshte? Pra dhe natën punonte. A do më zhabor? Ideja është që ashtu si puna çon në shumë ëndra, po kështu edhe budalliku çon në shumë fjalë. Budallënjtë zakonisht flasin shumë. Kur ne lutemi, nëse lutemi, le të mbajmë mend edhe një herë se kujt i drejtohemi. Perëndisë që është mbi diell, Perëndisë që është në qiell. Kur lutesh dhe kur flet në adhurim, gjithmonë mbaj mend të vërtetën. Që thotë Predikuesi, le të kemi kujdes se çfarë flasim, çfarë nxjerrim nga goja. Para se kujt po ja flasim, kujt po ja drejtohemi. Jezusi tha që çfarë ne flasim tregon se çfarë ka në zemrat tona, apo jo? Ne mund të themi gjëra Perëndisë që mbase ne nuk i ndjejmë, as që nuk i mendojmë, që nuk janë të vërteta për ne, por thjesht për të impresionuar Perëndinë apo për të impresionuar të tjerët mund t'i themi. Por Predikuesi thotë, le të rrëfejmë hipokrizinë fetare si gënjeshtra para Perëndisë që sheh çdo gjë. Ne nuk mund t'ia hedhim Zotit. Le të flasim gjithmonë me respekt të gjithë njerëzit, kur çdo qofshin çfarë do gjë që ata kanë bërë ndaj nesh. Më lejoni ju të rreq pak vëmendjen në këtë pikë, para se të kalojmë te pika tjetër. Kur ne flasim keq, nuk flasim keq sepse shpesh çfarë themi ne? Ne flasim keq, kemi thënë një gjë pa kujdesur, sepse mendojmë se isha nxehur. Ti më bëre të flisja në këtë mënyrë. Pra po mendojmë që rrethana e caktuar, ne flasim në një mënyrë të caktuar. Por, në fakt, nuk është e vërtetë. Thjesht tregon se çfarë ka në zemrat tona. Na tregon si ne mendojmë për Perëndinë dhe si mendojmë për njerëzit e tjerë. Prandaj kur flasim keq për të tjerët me inat, me zemërim apo është një mundësi për të parë në zemrat tona. Perëndia na hap dritarin dhe na thotë, "Shiko se çfarë ka në zemrën tënde." Ne mund të dëshpërohemi se të folim, por ne mund të ngazullohemi, gëzohemi që
Krishti ka falur mëkatin tonë dhe ai po na zbulon edhe mëkatin, ne jemi mundësi për të penduar dhe për ndryshuar marrëdhënien tonë me Perëndinë, për menduar ndryshe për Perëndinë dhe për të menduar ndryshe për tjerët. Çdo herë që ne flasim keq për kushdo qoftë dhe çfarëdo qoftë, apo çfarëdo lloj situate, edhe personat që kanë mëkatuar kanë bërë liksim ndaj nesh, nuk ka të bëjë fare me ata, ka të bëjë me ne, thjesht tregon se çfarë kanë në zemrat tona. Te Efesianëve kapitulli 4:29 thuhet, asnjë fjalë e keqe të mos dalë nga goja juaj. Në asnjë rast. As edhe një rast të vetëm. Por ajo thotë që është e mirë për ndërtimin sipas nevojës që ty jap hir atyre që dëgjojnë. Pastaj Pali kujton Titit që cila duhet jetë marrëdhënia e besimtarëve, atyre që janë në Krishtin me pushtetet. Edhe ka fjalën lidhje me të folurit tonë. Edhe ai thotë, u kujto atyre që do nënshtrohen pushtetarëve dhe autoriteteve të jenë të bindur gati për çdo vepër të mirë, të mos flasin keq tot për asnjë njeri. Pra edhe një, të mos flasin keq për asnjëri. Dhe në çimin kontekst është, edhe një, lutem, më dëgjoni pak, në kontekstin e pushtetarëve. Në kontekstin e pushtetarëve, qeveritarëve. Vëllezër motra, më lejoni t'ju tërheq çfarë do kampi politik, qoftë që është puna juaj. Por nëse ju shani këto politikan me emra të këqij, me kategorizime me çfarëdo lloj mënyre, çfarë ju përdorni, idioti, budallai, trashi, gomari, apo çfarëdo lloj mënyre që ju termi që ju përdorni, po mëkatoni ndaj Zotit. Sepse Pali thot, as edhe një fjalë e keqe të mos dalë nga goja juaj, edhe është në kontekstin e pushtetarëve. Por të flasin, të jenë pajësorë dhe të butë, duke treguar mirësjellje të madhe kundrejt thot të gjithë njerëzve. Unë nuk po them që të pajtohemi me çfarë bëjnë politikanët, as të mos themi që ato janë duke bërë gabim, por po flasim të mos etikojmë ata me emrat që zakonisht ne përdorim. Ne jemi të tunduar gjithë të përdorim emra kundër pushtetarëve, kushdo qofshim. Por ne gjithmonë duhet të mbajmë mend se kush kemi qenë neve pa Krishtin, kush jemi ne në Krishtin, dhe ne nuk mund dhe nuk duhet të flasim keq për asnjë njeri të vetëm, qoftë edhe një të vetëm. Jemi duke mëkatuar ndaj Perëndisë. Prandaj ne duhet të pendohemi. Sa më shpejt. Një autor shkruan kështu: çdo herë që ne hapim gojën, zemra shfaq se çfarë ka brenda saj dhe është mjaft e mundur që të dëgjojmë një fjalë nga ferri dhe një fjalë nga qielli. Pra ne nxjerrim nxjerrim fjalë mallkuese dhe fjalë bekuese. S'mund të jetë kështu thotë Kobi 3. Tani, duke u kthyer te lutja, edhe një herë po i kujtoj që predikuesi thotë që ne duhet të jemi kujdesshëm që ne nuk mëkatojmë edhe kur lutemi. Dhe kjo na çon tek pika ose veçoria e tretë dalluese e adhurimit të Perëndisë. Një nga mënyrat që ne mëkatojmë është kur marrim zotimin e lutjes apo jo. Kur jemi duke lutur dhe marrim një zotim përpara Perëndisë. Dhe predikuesi na urdhëron të mbajmë fjalën që adhurimi ynë të jetë i vërtetë. Pra shikoj çfarë thotë. Kur ke bërë një zotim Perëndisë, mos humb kohë ta plotësosh. Sepse ai nuk kënaqet me budallënt. Plotëso zotimin që ke marrë, më mirë të mos marrësh zotime sesa të bësh edhe të mos i plotësosh. Ky është fakti që urdhërim që është i ditë për izraelitët, që është tek numra 32, dhe nëse dikush merr një zotim para Zotit, ai thotë duhet ta mbajë zotimin e tij përpara Perëndisë. Predikuesi thotë, është më mirë të mos marrim zotim sesa të marrim. Dhe cilët raste janë këto? Për shembull, jemi në një situatë të vështirë, edhe ne duam që jemi duke luftuar mëkat, jemi në situatë të vështirë, themi, o Zot, nëse ti më shpëton nga kjo situatë, unë do të bëj këtë gjë për ty. Ose jemi duke dëgjuar një predikim. Fjala e Perëndisë ka zënë vend në jetën e tij. O Perëndi, unë do të ndryshoj. Unë nuk do ta bëj më këtë gjë. Do të jetoj në këtë mënyrë. Po marrim një zotim përpara Perëndisë, po i flasim Perëndisë. Ose çfarë do lloj qoftë situata. Ose zotimet që ne marrim për shembull kur bëhemi antarë të kishës. Kemi marrë një zotim përpara Perëndisë që ne do të ecim në këtë mënyrë si besimtar. Pra predikuesi thonë, nëse kemi thënë Perëndisë që do të bëjmë diçka më mirë që ne ta mbajmë atë gjë që kemi thënë, sepse ai nuk gjen kënaqësi me budallën që thonë një gjë dhe bën një gjë tjetër. Nëse nuk kemi ndërmend ta mbajmë fjalën, pra të bëjmë atë çfarë themi që ne do të bëjmë më mirë, mos ta themi që do ta bëjmë. Jezusi denoncoi mësuesit e rrem që bënin lloj betimesh jashtë fjalës së Zotit, në mënyrë që të shpëtonin nga betimet që ato dëshironin të shpëtonin. Pra, bënin një betim dhe thoshin, shiko, nëse ti lutesh për arin e tempullit, do të thënë, po nuk e mbajtë, nuk ka problem. Po lutet për altarin, shiko, altarin, po do ta mbash për altarin. Nëse betohesh për altarin.
Nëse lutesh për tempullin, nuk e, domethënë shikoni çfarë thotë Jezusi. Mirë ju thotë udhëheqjes së verbet që thoni. Nëse dikush betohet për tempullin, kjo s'është gjë. Por nëse betohet për arjen e tempullit, është i detyruar ta mbajë betimin, zotimin. Edhe ai thotë të marrë dhe të verbër, se cili është më i madh, ari apo tempulli që shëndron arin. Dhe nëse dikush betohet për altarin, s'është gjë, por nëse betohet për ofertën që është mbi të, është detyruar të marrë thotë të verbër, sepse cila është më e madhe, thotë oferta apo altari që shëndron ofertën. Ai pra që betohet për altarin, betohet për të, dhe për çdo gjë që dhe betohet për të dhe për atë që banon atje. Dhe ai që betohet për qiellin, betohet për fronin e Perëndisë dhe për atë që është ulur mbi ta. Fronin është Perëndia. Pse është kjo gjë kaq serioze? Sepse kur ne nuk mbajmë një zotim, ne po gënjejmë Perëndinë. Në fakt, çfarë ndodh te Veprat e Apostujve kapitulli 5, 1-6, kur çfarë shikojmë Ananiën dhe Safirën? Anania dhe Safira thanë, përpara Zotit, o Zot, ne do ta shesim këtë ar dhe çfarëdo që shitet nga kjo, do t'ja japim kishës. Do t'ja japim apostujve që ta përdorin ata. Çfarë bën? Bën të kundërtën asaj çfarë ndodhi me ta. Të dy vdiqen menjëherë. Njëri pas tjetrit. Pse? Sepse gënjyen Perëndin. Është shumë serioze. Të marrësh një zotim para Perëndisë dhe mos ta mbash. Predikuesi na thret që të jemi burra dhe gra që mbajnë fjalën e Perëndisë. Para Perëndisë. Dhe është budallëk të gënjesh Perëndinë. Në fakt Jezusi te Mateu 5:37 madje thotë kështu: për ne si krishterë, poja duhet të jetë po dhe joja duhet të jetë jo. Nuk ka nevojë as për betim as një gjë. Ai thotë për fjala jote të jetë po, jo. Gjithçka më tepër thotë vjen nga i ligu. Nëse duam të adhurojmë Perëndinë si duhet, ne duhet të mbajmë mend premtimet që i bëjmë Perëndisë. Së fundi, ki frikë Perëndinë. Predikuesi vazhdon të na preneroj kundër mëkateve të gojës, na jep një fjalë të urtë dhe pastaj nxjerr një zbatim për neve në lidhje me adhurimin si konkluzion. Pra kemi edhe një përsëri një paralajmërim, një fjalë të urtë dhe nxjerr një konkluzion. Dhe ai thotë përsëri: mos lejo që goja jote të çojë trupin tënd të mëkatojë dhe të mos thuaj para lajmtarit Perëndisë ka qenë gabim. Pse Perëndia duhet të zemërohet me fjalët e tua dhe të shkatronte veprën e duarve të tua? Kjo pjesë duket se ka fjalën për ne që marrim zotim përpara Perëndisë, pra besimtarët e 10-ën e vjetër merrin një zotim përpara Perëndisë dhe thonë: shiko, unë do t'i dhuroj Perëndisë si ofertë, ti do t'i zoton që do t'i ofroj Perëndisë kaq nga çka kam unë. Do t'i ofroj 10% për shemb. Dakor? Dhe do ta ofronte me thesarin e tempullit. Dhe ai nuk e mban fjalën. Dhe lajmtari mendon që mund të jetë një prift apo një lajmtar të nga tempulli që vjen dhe i thotë që shiko, thotë se ti përpara Perëndisë ke bërë një zotim që ti do t'i japësh kaq Perëndisë në tempullin në thesarin e tempullit të tij. Edhe predikuesi thotë, shiko, mos thuaj, thotë, mos gënje dhe mos thuaj që ishte gabim, bëra gabim që nuk kishte me gjithmonë dhe prandaj gënjeve. Të thuash që është gabim ose ta quash gabim do të thotë gjykimi i Perëndisë. Nuk shpëton të thotë nga gjykimi i Perëndisë. Do thotë, shikoni çfarë thotë. Pse Perëndia do të zemërojë me fjalët e tua dhe të shkatronte veprën e duarve të tua. Dhe tani këtë e mbështet përsëri me një fjalë të urtë, thotë sepse në ëndrat e shumta dhe në fjalët e shumta ka kotësi. Tani të shohësh ëndra sy hapur dhe ti thuash Perëndisë dhe të tjerëve që çfarë do të bëjmë një ditë. Dhe se bëjmë ditën tjetër, kjo është përsëri thotë budallëk ose kotësi, gjë diçka boshe. Pra ne duhet të zgjedhim sot se kujt do të shërbejmë, Perëndisë apo vetes apo varas. Në fund vjen në përfundimin, por thotë ti ki frikë Perëndinë. Dhe Jezusi në fakt te Mateu 10:26-33 na kujton kështu. Mos keni frikën pra, sepse nuk ka, mos u keni frikën pra, sepse nuk ka gjë të fshehtë që të mos zbulohet dhe asnjë sekret që nuk do të njihet. Atë që unë ju a them në terr e thoni në dritë, dhe atë që dëgjoni të thënë në vesh, predikojeni mbi çatit. Dhe mos keni frikë as ata që vrasin trupin, por nuk mund të vrasin shpirtin. Keni frikë më tepër nga ai që mund t'ju humb shpirtin dhe trupin në Gehena. A nuk shiten vallë dy harabela për një aspër
Dhe megjithatë, asnjë prej tyre nuk bie për tokë pa dashjen e Atit tuaj. Dhe sa për jush, madje edhe të gjithë fijet e flokëve tuaj janë të numëruara. Dhe sa për ju. Mos keni frikë pra, ju vleni më shumë se harabela. Marabela. Prandaj kushdo që do të më rrëfej përpara njerëzve, dhe unë do të rrëfej përpara Atit tim që është në qiell. Dhe kushdo që do të më mohoj përpara njerëzve, edhe unë do ta mohoj përpara Atit tim që është në qiell. Predikuesi po na thotë që nuk ka arsye pse të kemi frikë në ndjell. Arsyeja e frikës së vetme është frika nderuese, pra në fjalë tjera, është tek frika e Perëndisë, sepse jeta pa Perëndinë është avull dhe është e kotë. Pra dhe jeta pa Perëndinë thotë është avull dhe është e kotë. Këtë frikë do të kemi nga Perëndia. Ne duhet kemi frikë Perëndinë, të dëgjojmë Perëndinë dhe të bindemi atij. Ki frikë të Perëndinë që është mbi diell. Dhe jo njerëzit në diell. Të njëjtën gjë thotë edhe te Predikuesi 12:13 që ne do të ndalem. Ose te fjalët e urta 1:7 thotë frika e Perëndisë është fillimi i diturisë. Të kesh frikë Perëndisë thotë manitesh me fuqinë e tij sovrane, që ai është në kontroll të plotë të çdo gjëje në jetën tonë. Vëllezër, më lejoni të rreqim momentin në një pikë, një gjë të shumë të rëndësishme. Të kesh frikë Perëndisë do të thotë që ta kuptosh që ai është kaq i ndarë, kaq krejtësisht i ndryshëm nga ne, sa që ne asnjëherë të vetme nuk mund të shkojmë tek ai. S'mund të afrohemi kurrë atij. Në asnjë lloj mënyre. Një tablo e mirë është Isaia 6:1-7. I shenjtë është Zoti thotë. Dhe ai është aq shumë larg nesh. Ai është përtej 5.88 trilion milje larg nesh, dritë. Është përtej kësaj shumë larg. Por çfarë do thotë kjo gjitha për ne? Kryqi, vëllezër dhe motra, kryqi me ka bashkuar me Perëndinë e shenjtë. Ne njerëz më këta. Krishti, Perëndia njëri erdhi në botë. Ai la jetën e tij mbi diell dhe hyri këtu në botën e rënë, të jeta në diell, një botë të rënë dhe të kotë në diell. Ai gjithmonë hyn në shtëpinë e Perëndisë dhe adhuroi Perëndinë në mënyrë të përsosur. Ai hyn në shtëpinë e Perëndisë dhe dëgjoi çdo fjalë që vinte nga Perëndia dhe ju bindë asaj. Ai gjithmonë pati kujdes në gojën e tij, çdo gjë që ai thoshte në gojën e tij ishte në përputhje të plotë me çfarë kishte në zemrën e tij, në zemrën e tij të përsosur. Saktësisht Jezusi ishte i përkryer në fjalët që thoshte dhe çfarë kishte në zemrën e tij. Pra nuk është se me fjalë të bekonte dhe me zemër të mallkonte. Siç bëjmë ne. Me fjalë lyhen me lajm, por në brenda kemi mallkimin dhe inatin me të tjerët. Por Jezusi kur në çdo rast që ai foli, gjithmonë kishte me gjithmonë ta çfarë ai thoshte. Ai ishte gjithmonë i përsosur. Ai mësonte me një autoritet që ishte ndryshe nga skripët dhe nga farisejt thuhet. Por ai kishte një autoritet që vinte nga lart. Ai tha që do të vdiste në kryq dhe vdiq në kryq. Ai tha që do të ringjallej dhe u ringjall. Ai tha që do të ngjitej në anën e djathtë të Atit dhe shkoi në anën e djathtë të Atit dhe tani është anën e djathtë të Atit. Ai pati frikë Perëndinë në mënyrë të përsosur, madje edhe në Getsemani. O atë nëse është e mundur, hiqe këtë kupë nga unë. Por me gjitha thë, bëfull me ty ytë. Kishte Perëndinë frikë në mënyrë të përsosur, dhe 3 ditë më vonë u ngjall nga të vdekurit, dhe në fakt ai kishte adhuruar Perëndinë në mënyrë të përsosur. Dhe çfarë ai Jezusi u bind në mënyrë të përsosur, çfarë Jezusi e adhuroi Perëndinë në mënyrë të përsosur, dhe bëri gjithçka në mënyrë të përsosur, nuk e bëri për veten e tij, e bëri për ne. Na është numëruar neve, na është quajtur neve. Neve që jemi penduar nga të folurit e pa kujdesshëm, të folurit në mënyrë të pa shenjtë, të folurit pa vend, flasim përpara se të dëgjojmë, ndaj nesh që kemi një gojë të ndotur, një zemër të ndotur, që nuk e mbajnë fjalën, njerëz si ne që nuk kanë frikë njerëzit, por nuk kanë frikë Perëndinë. Të gjitha këto gjëra i bëri Jezusi në mënyrë të përkryer dhe na janë quajtur neve mëkatarëve. Ne jemi në Krishtin dhe Perëndia na shikon neve në Krishtin, sikur ne jemi Krishti, sikur ne s'kemi mëkatur as edhe një herë, sikur ne kemi bërë gjithçka në mënyrë të përkryer, sikur sepse ne jemi në Krishtin. Dhe Perëndia na pranon ne vetëm në anë të Krishtit. Edhe një autor prap bukur thotë kështu: ku konsiderojmë thotë shenjtërinë e Perëndisë dhe krahasojmë thotë atë me adhurimin tonë të drejtë thotë habitem se jemi gjallë akoma vëllezër.
Është e paimagjinueshme për ne, është e habitshme vëllezër kur konsiderojmë sa i madh, sa i lartë, sa i mrekullueshëm, sa i lavdishëm, i shenjtë është ai. Dhe mënyra se si afrohemi ne, mënyra si adhurojmë atë, është e habitshme që ne jemi gjallë. Është e habitshme që kjo botë vazhdon të ekzistojë. Dhe ne mendojmë se Perëndia nuk bën këtë. Por ai thotë lavdi për Jezusin. Nuk është vetëm vuajtjet e tij që na shpëtojnë, por gjithashtu bindja e tij, duke përfshirë adhurimin e përkryer që ai ofroi Atit. Jezusi vdiq për të gjitha mëkatet tona, duke përfshirë të gjitha mëkatet që ne kemi kryer në çdo akt të adhurimit Perëndisë. Dhe ne kur kemi qenë duke adhuruar Perëndinë, ne kemi mëkatuar ndaj tij. Kur jemi lutur, kemi mëkatuar. Dhe ai përfrytëroni thotë birin e Perëndisë. Duke kënduar psalmet që fryma ka frymëzuar, Jezusi në mënyrë të përkryer ka qenë një prej nesh. E ka bërë atë që ne duhet ishim. Ai ka kënduar Perëndisë psalmet në mënyrë të përkryer nga kënaqësia, nga gëzimi, e ka adhuruar Perëndinë në mënyrë të përkryer për neve. Për neve, na është numëruar neve sikur ishim ne. Me anë të besimit në Krishtin, ky adhurimi përsosur na përket neve, na quhet neve. Sikur e kemi adhuruar ne Perëndinë në këtë mënyrë. Kjo është çfarë do të thotë njohësh Krishtin. Adhurimi ynë i papërsosur pranohet nga Ati për shkak se biri ofroi adhurimin e tij të përkryer Atit. Lavdi i qoftë Zë Krishtit. Ky është adhurimi i vërtet, i vetëm, që ka pranuar Perëndia ndonjëherë dhe është pranuar edhe për ne për shkak të tij. Dhe çfarë ne kemi parë është kjo. Ne si njerëz të Perëndisë, krijuar prej tij, të shpëtuar prej tij, për qenë adhurues të tij të vërtetë, le ta adhurojmë atë me një nderim të thellë, duke njohur, duke ditur se kush është ai. Edhe me lejoni të kujtoj shkurtimisht. Te Predikuesi ne kemi parë katër veçori të adhurimit të vërtetë të Perëndisë, të atyre që njohin Perëndinë në Krishtin. Edhe me lejoni ta përmbledh ndryshe këtë radhë. Ata që vazhdimisht çdo ditë në mënyrë të rregullt dëgjojnë dhe binden fjalës së Perëndisë në çdo fushë të jetës së tyre. Ata janë të kujdesshëm kur flasin. Ata mbajnë fjalën dhe ata kanë frikë Perëndinë. Ata adhurojnë thellësisht Perëndinë. Çfarë është një krishter në thelb? Një krishter në thelb është një person që dëgjon fjalën e Perëndisë rregullisht në gjitha mënyrat që Perëndia ka caktuar, fjalën e tij përmes studimit të saj në grup, kur lidhen së bashku, dhe zbaton atë, dhe zbaton në çdo fushë. Dhe atëherë ata janë të kujdesshëm kur flasin para Perëndisë dhe para njerëzve. Ata i mbajnë fjalën, ata kanë frikë Perëndinë, ata adhurojnë Perëndinë thellësisht. Le të lutemi së bashku. Padre dashur, në vërtet jemi të mrekulluar për hirin tënd. Për mëshirës tënde që janë të reja çdo mëngjes, çdo ditë. O Perëndi i madh dhe i mrekullueshëm, falenderoj që dërgova birin në botë, që ai të jetonte atë jetë që ne duhet të jetonim, adhurim të përkryer, sepse ti nuk pranon asnjë adhurim tjetër përveç adhurim të përkryer. Falenderoj që Jezusi dha adhurimin e përkryer për ne. Falenderoj që ai mori përsipër mbi veten e tij mëkatin ton. Ai u dënua për neve. Falenderoj që përmes tij ne kemi njohur ty. O Atë dashur, lutem, ndihmoni që çdo ditë gjejmë kënaqësinë të fjala jote. Gjejmë kënaqësinë të dëgjojmë prej fjalës tënde. Të gjejmë kënaqësinë të bëjmë vullnetin tënd. Gjejmë kënaqësinë o Zot, të gëzuar çdo ditë kudo që ne jemi, të shërbejmë ty për lavdin tënd. Të reflektojmë karakterin tënd si individ dhe si kish, lavdin tënd. Bëj këtë gjë në mesin tonë, o Zot.